Para 10 vjetësh, nëse dikush do ndërtonte një hotel, se Shqipëria në fund fundit nuk është i korruptuar, nuk korruptuar tani. Flasim për një vend korruptuar prej vitesh, nga 91-shi. Dhe nëse dikush do ndërtonte një resort, do donte ndërtonte një resort në Dërmi, thjesht do korruptonte një ministër apo një pushtetar. Dhe do ndërtonte. Kurse sot nuk kemi më në atë fazë. Pushtetarët e sotshëm nuk pranojnë të korruptohen. Pushtetarët e sotshëm duan të jenë ata që e bëjnë. Nuk ka më një të korruptuar dhe një korruptues. Ke një ministër që është investitor strategjik. E njëta gjë ndodh gjithandej. Ne këtu nuk kemi një kryetar bashkie që është kryetar bashkie i korruptuar. Ne kemi një kryetar bashkie që është biznesmeni më i madh në Tiranë. Kemi drejtora në bashki që nuk korruptohen për ndërtimin e një rrugë. E ndërtojnë vetë rrugën, nuk korruptohen për dhënien e një leje. Janë vetë ndërtues dhe janë ortak me disa të tjerë që bëjnë pjesën e tyre. E kam plotësisht të qartë këtë. Kështu që po flasim ajo që është e rëndësishme dhe që duhet të them, problemi këtu është ekonomik, dhe ne kur flasim për politik, zotëria tha foli për politikën e jashtme, raportet me vende të tjera. Ajo është një gjë absolutisht ta thellojmë, ta diskutojmë dhe të flasim, mund të kemi opinione të ndryshme. Por këtu nuk po flasim për këtë gjë. Ne këtu po flasim për kapjen e ekonomisë. Po flasim. Por fakti është nga që këtu dhe nuk kam një përfaqësues të majorancës, duket pastaj sikur nuk kam dikë që të nëse unë vetë politikisht mund të flas, edhe s'mund të thuash tani që s'mund të flas unë se s'kemi përfaqësues të. Po akuza duhet të jetë dikush që të përballet me to në këtë sens. Do ta bësh ti mbrojtjen e qeverisë. Çfarë doja në fakt që atë rivizë ti mbasi të kaloja në një moment tjetër të rëndësishëm. Kush nuk do të ballafaqohet, mjafton që mos vi. Ndihmuan kolegen time që mezi e kemi Erlan, mund të bëjë gjithçka. Kjo është gjë e rëndësishme. Ajo që dua të them është kjo. Ky nuk është thjesht një problem korrupsioni ku varfërohet shteti shqiptar. Ktu flasim me një gjë shumë të madhe. Flasim për kapjen e ekonomisë. Nuk po flasim për korrupsion. Këta nuk po vjedhin edhe po e varfërojnë thjesht arkën e shtetit. Këta kanë kapur ekonominë edhe ku duhet të dalë. Kapi ekonomisë. Që ta përmbyllim se duhet kalojë në një moment tjetër. Sjell vdekjen e demokracisë. I kthen zgjedhjet në një formalitet ku rezultati dihet. Okay. Këtë po them. Kjo ka të bëjë me demokracinë. Ka të bëjë me demokracinë, jo thjesht me korrupsionin.